Pra çdo përfituese në këtë paketë zgjeruar, mbështetet për të rezistuar pa makthin e zbrazjes plot të ardhes familjes deri në fund maj. Prandaj paketa është konceptuar si një pagesë vetme dhe përmbledh disa kategori, si që thash, përkatësisht 10.000 punonjës në sektorin e turizmit, 66.000 punonjës që janë larguar, pezulluar nga biznesi i madh, pra çdo biznes mbi 14 milion lekë të reja gjiro në vit, biznese që u mbyllën apo janë reduktuar ndjeshëm në aktivitetin e tyre, si dhe 100.000 punonjës në biznese dhe vogla, të cilët kanë punuar, por kanë punuar me xhiro minimale për shkak të goditjes indirekte nga mbyllja e përgjithshme dhe nuk përfituan nga paketa e parë. Ktu duhet të bëj një rikthim pak në ditët e kaluara kur pati jo pak ankesa, sepse u pretendua që u refuzuan bizneset e vogla që aplikuan për të përfituar nga paketa e parë dhe u krijuar një keq kuptim i madh që u shqyer pastaj edhe me akuzat e zakonshme të jetës përditshme, sikur u mohua ndihma jonë. Në fakt jo. Jo. Në fakt shumica prej tyre nuk mund të miratoheshin sepse nuk ishin të përfshirë në paketën e parë dhe edhe pse e thamë qysh në kryetherës, janë goditur rënd në xhiron e tyre dhe përpasojnë në dardhëve të tyre, ata nuk ishin paketën e parë,